2100 regjistrime kishte maratona ndërkombëtare e vrapit e organizuar në Vlorë, por për shkak të modit të përkeisuar morën pjesë 1200 persona. Maratona e vrapit Vlora-Ran, tashmë një traditë për qytetin e Vlorës, duke mbledhur bashkë vrapues nga gjithë vendi, Europa dhe Ballkani në një aktivitet që dhuroi emocione për pjesëmarrësit. Pas garës u zhvillua edhe ceremonia e ndarjes së çmimeve dhe medaljeve, ku për të pranishmit kishte edhe çek vlerësimi financiar. Taulan Stërmasi, presidenti i Federatës Shqiptare të Atletikës, përshëndeti në nisjet e ceremonisë së ndarjes së çmimeve. Do kishim të vështirë dhe është doktu fort fakt që kishim organizim perfekt, sigurisht do ketë probleme, do të diskutu sepse ishte një shija sa konqëm edhe kishim fa mundë të daritonim, nuk në shkyrin garën sepse shumë sportisë dhe kontakt kishim në nësë garuar, edhe ose në rritetim rrë që të jetë në degët, ose do të përshim garën. Ishte të pasigur fakt që nëse garët do përshote shio apo do kurë nuk përshote, ja ka shkuar gati, një dhe dhe gjysë dhe shio nuk përshon kështu shio. Është pjesë e lojës, është pjesë e garës dhe shio kështu që përshon kështu në shkërë. Gjurës, Gjurës, Gjurës është një nga itinerant do t'gjene që ka shqipri aso të aktualisht për garuar. Është flet, edhe ne shpesojmë që në 2025 në tim gjithë për këtë rekordet, qovë shqiptarën që sportistët kënë janë. Që që rojë Gjurën për organizirin për këtë gjithë ka shkeqe po sigurisht që dhe pra. Nën kryetari bashkisë së Vlorës, Klevis Kaso, tha se kjo maraton ka nisur për para 4 viteve me 2 grupe, por që tashmë ka marrë për masa duke u kthyer dhe si një brand. Kaso falenderoj organizatorët dhe në veçanti kryetarin e bashkisë së Vlorës, Ermal Dredha, për mbështetjen e këti organizimi. Maratona e qytetit ka nisur para 4 vite me dy grupe. Grupi parë ka qenë grupi shumë sportisht në Vlorë, dhe grupi dytë ka qenë rinja e socialiste. Tani, kjo maraton që është përtej politikës, është përtej qytetit, është aqë e madhe, sa që do bëhet një brend për qytetin tonë, në gjithë e admirojnë këtë cirkuit që në këtë këtu, shpresojnë që nga viti më të përbashkim, ose të kemi më këtë po që në opëtën në bumerang. Ishtë në tremu e përgatitja, më parenderoj i gjithë, parenderoj policin e shtetit që ishte kranë, gjithë ka ishte ka ishte ndarkuar, ka përderoj në gjithashtu ambulancat, ka përderoj që stafin e bashkisë që ka ishen dit dhe natë pa gjumë për të arritu këto objektiv që kërën të arritu të gjithë bashkë. Ka përderoj të ndorin arsimore që sotin këtu fëmi edhe pse kushtet të shumë jonë në favorit të shumë. Ka përderoj kryesorin që bëri të mundur që Vlora tje qyteti Europiani Sportit, kryetarin e bashkisë sotin e Ermal Dredha, që da një dimension tjetër sportit. Më pas është kaluar në ceremoninë e ndarjes së çmimeve. Fondi 250 euro nga sponsor, tani shikoni sa shumë janë. Kristiana, si je ndjerë që merresh në shi sot? Eksperiencë e bukur apo jo? Po, shumë eksperiencë e bukur dhe faleminderit. Keni vrapuar edhe tjetër në shi? Po, po. Është bukur, është romantike? Po. Rrëndë dhe udi, po më thoje që parë, pas e morove garën, që një moment nuk arrije që të shikja, nuk shije nga breshër, ja bëja? Ishte një moment që ishte filloj breshër dhe veç, por pas e vazhduam garën, ku që të kua koha dhe deri sa rritëm në finish. Shumë bukur në gjithet dhe bregdetarë, ishte një garë fantastike, pavërësisht se koha dhe të nga përmëtoj shumë. Falinderit Federatës Shqiptare për organizimin dhe tjetë organizatorëve, që në këtë ditë me shi u munduan, por edhe në esportistët. Shtë një nga sfidat më të vështirë, nuk kanë bërë një organë në kushtë të tjilë atmosferike, që në fillim në zupë në ishëri edhe përpoja që ka bëjnë, po që prashtë, që po, gaja këtë ka bukurë, që ti nuk më stërniqë është aty ku është vështirë, po që ta përfundosh edhe të fanë, kam që shumë apë rekordit tim dhe këto mund të apet. Falenderoj profesor Vlasnin, falenderoj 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 Vlasnin, falender
një sportist veteran. Në këtë aktivitet morën pjesë edhe nxënës së shkollave të qytetit, të cilëve ju ndanë medalje dhe u vlerësuan për këtë pjesëmarrje. Maratona zhvillohet për herë të katërt, por Federata Ndërkombëtare e Atletikës e ka certifikuar këtë vit që ajo të jetë në rangun e maratonave botërore. Maratona u mbyll me sukses të plot, ndërsa Vlora pritet që të presë sërish në të ardhmen një aktivitet të tillë të përmasave botërore edhe për prezantimin e Vlorës në arenën ndërkombëtare.